Në spektaklin e së martës, në edicionin e 4 të Big Brother VIP Albania, Egli Tako ka kaluar në divanin e kuq, duke shënuar një moment të ri dhe të rëndësishëm për të pas rikthimit të saj në shtëpinë e Big Brother. Gjatë kohës kur Egli ishte në lidhje me Gjestin, ajo ishte pjesë e grupit që po qëndronte në divanin e kaltërt, pra duke ulur gjithmonë pranë tij dhe duke u identifikuar me këtë pjesë të rëndësishme, divani blu. Pas rikthimit të saj në shtëpi pas një periudhe pushimi nga formati, Egli ka bërë një ndryshim të dukshëm në sjelljen e saj ndaj Gjestit. Në spektaklin e fundit, ajo ka kaluar në divanin e kuq, një vend ku ndodhet ajo dhe të ftuarit e tjerë për të diskutuar mbi ngjarje që ndodhin në shtëpi. Ky ndryshim ka ardhur pas dëgjimit të deklaratave të Gjestit nga jashtë, ku ai ka thënë se nuk ka ndjenja për Eglin, një fakt që ka bërë që ajo të ketë një qëndrim të prerë ndaj tij. Kjo ka shënuar një kthes të madhe në marrëdhënien e tyre, duke i dhënë Eglit mundësinë për të vazhduar përpara, pa pasur më lidhje emocionale me Gjestin.